Dashuri Hyjnore. Zoti sheh çdo lot që nga syri të gufon. Edhe nëse qan e rësirën e natës. Edhe nëse zhytesh në ndallgët e detit, ku lotët e kripur janë të padukshëm për sytë tu. Zoti të sheh gjithmonë. Ai përqafon dhimbjen tënde. E di se çfarë mban prapa mureve të buzëqeshjes tënde. Zoti nuk habitet nga trishtimi yt, nga dyshimi yt, dhe nga depresioni, që gërshetohet si barëra tek qija në kopshtin e shpresës tënde. Zoti ty të zgjodhi për veten e ti. Prandaj, ai është këtu për të të ndihmuar. Zoti di si të të shpëtoj nga vetja jote. Ai fryu në ty misterin e jetës, që kudo që të jesh pastaj, të mos harrosh kur, se ai është me ty në çdo frym. Edhe nëse ti nuk mund ta shohësh Zotin, dije se ai nuk është larguar asnjëherë. Zoti sheh çdo thyerje të zemrës, çdo plag, çdo mbres, për të cilën betohesh se nuk do të shërohet kur. Ai të sheh nga brenda, nga përtej qejve, dhe përmes syve të tu. Asgjë që bën nuk mund të paksoj mëshirën e ti për ty. Dashuria e ti të mbulon si qielli, dhe shkëlqen mbi ty si dielli. Dyert e mbretërisë të ti nuk kanë bravë, ndaj eja, mëkatar, dyshues, ti që ke lajthitur shumë herë, eja, eja.